Lidhemi me një herë me Angelën. Angela, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi Arjol, mirë mëngjesi shikues e emisionit Dite e Re. E fillim së bashku javën shumë me lajme shumë pikante të showbizit. Lajmi i parë, këngëtarja Soni Mala festoi ditën e djeshme ditëlindjen e saj. Mori shumë urime nga miqtë e saj, por urimi që spjekati më shumë ishte ai Mirko Sariola. Çfarë tha Mirko Mojanxhi? Mirko postoi në story një foto me të duke shkruar: "Gëzuar ditëlindjen së bashku me 2-3 emoji", por që si duket i ruajnë akoma kontaktet me njëri tjetrin. Po këtë foton e ke marrë ti apo me këtë foto e kishte uruar? Jo me këtë foto, me një foto pra, tjetër. Se thash më spoçonte Mirko në një sinjal për Sonin, kështu që të ribashkoheshim. Nisa, ato kanë së bashku edhe vajzën e tyre, Ana, në Muzga Bojeka, emrin, kështu që normalisht Sonin mbetet një person shumë i rëndësishëm në jetën e Mirkos, që nuk e dim nëse është fejuar, është martuar, a ka fëmijë të tjera, s'ka, nuk e dim të histori. Kështu që nga emisioni joni, urojmë edhe 100. Gëzuar Sonit, po. Lajmi i dytë, moderatorja Fatma Metasani dhe Alfio Rotani. Duket sikur janë ndarë, sepse nëpër media qarkullojnë disa lajme, sepse ato kanë fshirë fotot me njëri tjetrit, dhe Alfio ka postuar në rritin e ti social një mesazh dedikuar birit të ti që do jetë gjithmonë pranë ti. Dhe nuk e dim, a janë ndarë apo nuk janë ndarë, por këshu flitet nëpër media. Që thua, diskutohet që mund të jetë ndarë Fatma me Alfio? Po, dhe mua më duk shumë e çuditshme, ku e lexova ditën e djeshme, por që mendojnë do një krizë, do një zëngë, nuk e besoj që t'je ndarë. Nëse fakti që ata s'kanë nxjerrë gjë, ndoshta edhe media se di se sa mirë apo keq bën që e diskuton, ë, lajmet portalet që aludojnë fund-fundit diskutohet për një familje të ndërtuar, nuk diskutohet për një çift, ndoshta që janë lidhur së fundmi etj etj. Nëse është kështu, urojmë që të jetë më e mira në zgjedhjen e tyre dhe ata të jenë të lumtur gjithsesi për secilën nga vendimet që do të marrin në jetë. Nëse është kështu, shumë gabim mediat që janë marrë dhe që e kanë diskutuar dhe kanë sjellë në vëmendje. Aq më tepër që në fund fundit ata kanë dhe njerëzit e afërt, familjarët e tyre që mund mos jenë në dieni etj etj dhe mund të shkaktojë probleme të tjera. Kështu që le ta kalojmë ne të paktën Anxhi këtë lajm edhe të mos merrim me të. Uroj që mos jetë e vërtetë. Lajmi i tretë, Leonora Jakupi dhe Nora Instrefi, dy mikeshat shumë të ngushta, por që kanë disa kohë që nuk flasim njëra tjetrën. Unë se dija fare që këto ishin shoqë njëherë. Po. Edhe kanë qenë, ë? Kanë qenë, sepse kështu flitet nëpër media, por që në një intervistë që dha Nora Instrefi, ajo shprehu hatërmbetje që ka ndaj Leonora Jakupit. Leonora Jakupi kishte thënë që ajo i ka vjedhur këngën sa të kom dasht, por që Nora Instrefi e mohoi si gjë, sepse tha, unë kur nuk do i vidhja një këngë Leonor, sepse ka qenë ishmikesha ime. Dhe për këtë gjë, dhe Leonora ka postuar direkt, ka reaguar në rritin e saj social si me ngecë, si mund ta them. Kështu që nuk e di se çfarë po ndodh dhe midis tyre të dyjave. Nuk e dim se çfarë ka ndodhur mes Norës edhe mes Leonorës, rrezik edhe Leonorës shkurt i thrasin si Nora. Ta mendosh mes dy Norave. Unë nuk jam në dieni fare të kësaj historie, po ku ka dalë ka thënë Nora në një intervistë këtë? Po, po, e tha ditën e shtunë tek një emision televiziv. E tha këtë pjesën e hatërmbetjes që ka me Leonorën. Okej, po si tha që ka hatërmbetje, pra nuk flasin, e konfirmoj që s'flasin? Po, po, ato nuk flasin me njëra tjetrën. Okej. Vetëm nga, sepse Leonora i thot Norës, që i ka vjedhur këtë këngën sa të kom darë, që është hiti Nora Instrefit. Po, pse, pra ndaja është bërë kjo arsyeja sepse janë darë? Po, dhe kjo ishte njëra ndër arsyet. Kështu citoi dhe këngëtarja Nora Instrefi. Nuk i dije se çfarë po ndodh me dy dy këngëtarëve, por që dhe tani Nora Instrefi dedikon Leonorës këngën "Ai ke ditë sa të kam dashur". Kështu e bukur në fakt që mori një vëmendje shumë të madhe, edhe mbetet një nga hitet ndoshta të Nora Instrefit. Tjetër? Lajmi tjetër, Nora Instrefi dhe Robert Berisha. Për sëri ditën e shtu në një emision televiziv, Nora Instrefi... Kjo emision e pasa prodhu lajme, cili emision është? Është emision i Binjakve, Romeo dhe Donald Veshaj. E pyetur nga dy vëllezërit, nëse do të ketë një rikthim me Robert Berishën, ajo tha që ne kemi marrë që të dy vendimin e divorcit, është për të mirën e vajzës tonë, kështu që është më mirë kështu.
Ka kaluar 14 vite me partnerin e saj, por që këto janë gjërat. Kam, si duket kam pasur keq kuptime me njëri tjetrin, zënka, dhe është më mirë që të ishin larg njëri tjetrit. Larg njëri tjetrit. Edhe pse larg edhe këta njësoj si puna e Sonit edhe Mirkos, nuk do jenë asnjëherë duke qenë se kanë të përbashkët një fëmijë që është Renea që rritet dita ditës. Mirë, Angela, besoj se e mbyllëm me lajmet? Kemi edhe një lajm të fundit. Eranda Libohova postoi ditën e djeshme dy foto me fustan në sëri dhe kjo sa do pak një gjë e vogël, bëri që mediat të shpërthejnë. Sikur Eranda është martuar, por që jo, ajo kishte sjellë në kujtime këto fustanet nuseris nuk ka asnjë lloj martese, asnjë lloj gjëje. Kjo ishte pjesë e një emisioni dhe prandaj ajo i postoi se ka vite. Ka hedhur poshtë praktikisht to zëra Eranda Libohova. Se ka vite që është martuar. Jo, mos e di ti të martuar Eranda. Ose duket ajo kështu komentoj që është hera e dytë që ajo i vesh. A është hera e dytë që i vesh, po ndoshta i vesh për një fotosesion edhe ndoshta i vesh për se Eranda Libohova me sa kam unë informacion nuk ka qenë ndonjëherë e martuar. Mirë, Anxhi, të falenderojmë atëherë për këto lajme që ti na përcolle sot dhe të përshëndesim. Faleminderit ty Ariol. Do të shihemi me Anxhelën nesër përsëri.